Edhe shirova këtë takim bashkë me ministrën tuaj për të thënë disa fjalë lidhur me këtë vit të ri shkollor në një situatë të jashtëzakonshme kur tingëllojnë shumë të vërteta edhe shumë aktuale fjalët e Sami Frashërit që thoshte mësimi i madh të botës është vështirësia, s'ka sukses që nuk has në vështirësi. Dhe faktikisht vështirësia është sfida më e madhe për të kapërcyer në këtë vit shkollor të gjithë bashku, duke pasur parasysh se çfarë rëndësie madhore ka shëndeti i të gjithëve, dhe duke pasur parasysh që fëmijët nuk janë të imunizuar plotësisht nga ky virus, dhe pavarësisht faktit që marrja e virusit nga fëmijët është në tërsi më pak e rrezikshme, po jo e parrezikshme, se sa për më të mëdhenjt, zinxhiri i transmetimit nuk ndërpritet aty, por ndodh si për të gjithë tjerët. Kështu që duke parë edhe çfarë ndodh në për botë, duke analizuar dhe numrat dhe faktet epidemiologjike në vendet e tjera, pa diskutim që jemi të shqetësuar lidhur me domosdoshmërinë për një nivel maksimal performance të gjithë zinxhirit të drejtimit të shkollave. Dhe për këtë arsye, Ministria e Arsimit ka kryer një punë të thelluar dhe ka faktikisht vënë në dispozicionin tuaj një uzus goxha të detajuar për fillimin e vitit shkollor 2020-2021. Por për te çfarë është studiuar dhe duke u analizuar me shumë përgjegjësi dhe përgjegjshmëri është hedhur në këtë uzus. Suksesi në zbatimin e tij lidhet me dy fishimin, tre fishimin, shumë fishimin e energjive që ju dhe gjithë skuadra tuaja bashku me drejtuesit e shkollave dhe me mësuesit duhet vini në dispozicion të këtij viti. Që do të thot, duhet ta bëni natën ditë pa u lodhur dhe pa pushim dhe të jeni në krye të detyrës në terren ju personalisht dhe të gjithë ata me të cilët ju punoni çdo ditë për të ndjekur me rigorozitet zbatimin e uzusit nga gërma e parë në gërmën e fundit, nga faqja e parë në faqen e fundit. Dhe këtu nuk është më çështja për të kryer një detyrë shtetërore, por çështja është për të qenë në këtë detyrë shtetërore në lartësinë e një humanizmi të spikatur të gjithë ju, dhe për të qenë shembull dhe burim kurajje, burim energjie, burim besimi për të gjithë njerëzit
e sistemit arsimor, që nga drejtuesit e shkollave deri tek çdo mësues, përfshirë edhe prindrit. Kjo do të thotë që udhëzuesin jo vetëm duhet ta mbani mirë parasysh në çdo paragraf të tij, por duhet ta mishëroni ju të parët. E dini shumë mirë që funksionimi i shkollës do të jetë ndryshe nga vitet e tjera dhe shkolla do të funksionojnë me 1, 2 edhe deri me 3 turne. Ashtu si kundër e dini që 1097 shkolla kanë 1 turn, 479 shkolla kanë 2 turne apo 2 turne dhe 183 shkolla kanë 3 turne. Për shkollat me numër të madh nxënësit, patjetër që mësimi do zhvillohet me turne dhe orë 30 minutash mësimi, ku në klasa në mënyrë absolute duhen respektuar rregullat dhe nuk duhet ketë në asnjë rast më shumë se 20 nxënës. Për shkolla që zhvillojnë mësim të kombinuar, klasat do zhvillojnë javën e parë në mjedisat e shkollës, javën e dytë online. Dhe nxënësit sipas këtij skenari do të vlerësohen vetëm për mësimin në shkollë. Dje u hapën 600 klasa në përshkollat publike në të gjithë Shqipërinë para fillimit të vitit shkollor për 4500 nxënës që e kishin të pamundur gjatë periudhës karantinës të ndiqnin mësimin online. Me rregullat e distancimit fizik, nxënësit e klasave të para deri në të pestat do të plotësojnë një urit për 2 javë deri në 11 shtator, kur nis formalisht dhe praktikisht viti i ri shkollor. Në këtë proces janë 2600 mësues që janë trajnuar në fillim të muajit korrik, por procesi i përsëritjes do të vijojë edhe në 2 javshin e fillimit të shkollës me të gjitha klasat e sistemit arsimor parauniversitar. Ndërkohë, të gjitha institucionet arsimore që po marrin masat për fillimin e vitit të ri shkollor, duke pasur prioritet ruajtjen e shëndetit, janë absolutisht në një sfidë të jashtëzakonshme, jo thjesht për të filluar, po për të vazhduar dhe për të mbaruar një vit shkollor që kalendarikisht do të jetë si tjerët, por faktikisht do të jetë shumë herë më gjatë dhe më i vështirë se gjithë të tjerët. Dhe prandaj, pas trajnimit vazhdueshme me drejtues institucioneve arsimore, takimeve në bashkëpunim e pushtetit vendor, pajisjen me bazë materialit nevojshme, ku këtu shtohen në këtë vit detergjentët, dorezat, maskat, dezinfektantët me bazë klori dhe alkool, termometrat e tjerë, do të ketë edhe një person të dedikuar nga sistemi i shëndetit publik pranë shkollës. Ju lutem shumë, personat e dedikuar nga sistemi i shëndetit publik pranë shkollës duhet jenë kontakti juaj i përditshëm. Jo për ti pyetur formalisht, as për ti shtuar presionin normal të kësaj pune, apo normale që në këtë punë të kenë presion më të madh, por për t'i inkurajuar, për t'i frymzuar dhe për t'u gjendur pranë në çdo moment, duke këmbyer informacion dhe duke qenë ju ata që garantoni që të gjitha observimet dhe lëre pastaj ankesat apo kërkesat e personave dedikuar të sistemit publik shëndetësor të ndiqen në kohë reale.
Në dijenin time, procesi i vendosjes së vizimeve të nevojshme në bordet e shkollave për mënyrën e futjes nxënësve që duhet bëhet duke ndjekur shenjat dalluese, po përfundon dhe sigurimi distancës fizike 1.5 deri 2 metra në të gjitha mjediset e tyre është domosdoshmëri. Por thënë kjo, është absolutisht e domosdoshme që të kuptohet drejt dhe thellë, jo vetëm nga të gjithë ju, por nga të gjithë personeli i sistemit tonë arsimor, që këtu nuk bëhet fjalë për të vendosur në rresht persona adult. Këtu nuk bëhet fjalë për të vendosur në rresht burra dhe gra, djemë dhe vajza, që janë në moshën e tyre të pjekurisë. Këtu bëhet fjalë për të disiplinuar sjelljen në mjedisin social të një grupi moshash shumë delikate. Dhe prandaj është e domosdoshme që ky proces të kryhet me përkushtim të madh, me durim të madh, jo me britma, jo me masa shtrënguese për njërin e për tjetrin, por me një përpjekje të posaçme për ta shpjeguar pse. Kemi lindur të gjithë, kemi rritur në familje ku na kanë thënë se sa e rëndësishme është t'i japësh dorën kur përshëndetesh. Ku na kanë thënë sa e rëndësishme është të socializohesh me të tjerët dhe sa e rëndësishme është të kuptosh që tjetri është si ti. Kjo që duhet bëjmë për fatë keqë është t'i bijem ndesh. Pikërisht parimit fillestar të jetës njeriu, të një qënje sociale. Dhe distancimi social është rënja ndesh me këtë parim. Por, nëse për ne të rriturit kjo është lehtësisht e kuptueshme nga një pamje logjike, edhe pse jo gjithmonë lehtësisht e zbatueshme, sepse inercia e një jetë të tërë, e zakoneve të mirat një jetë të tërë, le të themi, na rrëmben dhe ne. Por kjo nuk është lehtësisht e kuptueshme për moshat që fillojnë shkollën, sidomos ato më të vogla. Gjithë sistemi i mbrojtjes, që nga maskat dhe deri tek të gjitha aspektet e tjera të një logjistike krejtësisht të re në jetën tonë, por shumë befasuese për ata që janë më të vegjël, kërkojnë një qasje prindërore në kuptimin më të thellë të fjalës nga ju të parë dhe nga çdo mësues, nga çdo individ i rritur në mjedisin e shkollës që kryen një detyrë si personel. Dhe këtu, që ta themi deri në fund, është absolutisht e qartë që betejë juaj e përditshme lidhet drejt për drejt edhe me nevojën për të mbajtur parasysh që jo të gjithë mësuesit janë lehtësisht të disiplinueshëm brenda kësaj kornize të re, sepse edhe mësuesit janë njerëz që vijnë nga një jetë familjare që ka streset e tyre,
në një mas të madhe janë nëna që kanë fëmijët e tyre në shtëpi dhe nuk janë robot. Por duhet që dhe ata të jenë në mënyrë të vazhdueshme nën përkujdesjen, jo kontrollin, po përkujdesjen tuaj. Nën përkujdesjen e të gjithëve ne. Nën përkujdesjen e të gjithë drejtuesve të shkollave, që janë personat kyç, që janë pika lidhëse në gjithë këtë betejë mes jush dhe asaj që ndodh në të përditshme në shkollës. Kjo është si gjithmonë e njëjta gjë, por në këtë rast me barrën e kësaj gjëje të jashtëzakonshme me cilën duhet të merremi çdo ditë, të merrin çdo ditë dhe të merren çdo ditë. Ne kemi dyfishuar punonjësit e shërbimit psikosocial dhe kemi shtuar mbështetjen për nxënësit me aftësitë veçanta. Mbështetjes me staf shtesë për përballimin e mësimit me turne për shkak kushteve të distancimit fizik. Dhe mbështetjes me transport për rreth 3000 nxënës në shkollat mesme, që lëvizin për shkak tërmetit në shkolla të tjera, se është dhe kjo pjesë në zonën më të populluar të Shqipërisë që është një problem mbi problemin. Mbi 5 km larg në këto raste. Monitorimit shpëndarjes tekstet shkollore falas në shkollë, po nuk ju shtua në mënyrë të përditshme, në mënyrë të përbinutshme, për kujdesja e përsëris, për kujdesja e posaçme, e juaja personalisht, si misionar humanist, jo thjesht si drejtuesit, si menaxherët dhe si kontrollorët e një pune që duhet bërë, se patjetër këto janë të gjithë elementë që nuk mund të zhbëhen, por përkundrazi duhet forcohen, do të rezultojnë jo të pamjaftueshme, por të padobishme. Këtu bëhet fjalë për të mobilizuar një armatë të tërë jo profesionistësh thjesht, por një armatë tërë humanistësh për të mobilizuar shpirtin dhe trurin e kujdo që ka këtë përgjegjësi kaq të madhe sot, që të shkojë në një institucion arsimor për të dhënë dije, ndërkohë që bashkë me dhënien e dijes dhe me kujdesin e përditshëm tradicional duhet të shtoj dhe vëmendjen e posaçme dhe përkujdesjen për shëndetin e çdo fëmije. Një shëndet ky që rrezikohet nga kontakti i fëmijës me fëmijën. Imagjinoni se çfarë sfide është kjo. Imagjinoni se çfarë sprove psikologjike dhe morale është kjo për mendjen dhe për trupin fizikisht të mësuesve që do të merren çdo ditë me këtë. Prandaj është shumë e rëndësishme që ju t'i kuptoni këto fjalë në thelbin e tyre. Dhe kuptoni që më shumë se asnjëherë tjetër në rolin e drejtuesit jeni prindër. Dhe keni barrën e pashmangshme për sa kohë jeni në atë detyrë të të qenit prindër të mirë a fëmijëve, por edhe si prindër të mirë a mësuesve. Dhe prandaj duhet të harmonizoni më së miri në rolin tuaj drejtorin me prindin, kontrollorin me kujdestarin, atë që ngre zërin me atë që të thot me urtësi dhe me qetësi fjalën e duhur
në momentin kur ti ke nevojë. Kjo punë duhet bërë me shumë forcë, por me edhe më shumë dashuri. Unë kam besim, dhe nuk e them kot këtë tani, po kam besim sepse e di punën që është bërë gjatë gjithë këtyre viteve nga drejtoria e përgjithshme, nga drejtoritë dhe zyrat arsimore, dhe e vërteta e do që të thuhet se drejtoria e përgjithshme e arsimit para universitar dhe drejtoritë arsimore dhe zyrat arsimore në gjithë kornizën e madhe të institucioneve të shërbimeve shtetërore janë pa diskutim ndër më të mirat. Pa diskutim. Me heqjen qafe të kthetrave të influencës partijake, farefisnore, korruptive në përcaktimin e mësuzve, në përzgjedhjen e mësuzve, dhe me lehtësimin e madh që është bërë këtij sistemi nga bara e tmerrshme e padrejtësisë në këtë proces, i cili tani më është konsoliduar përmes portalit Mësues për Shqipërinë dhe është objektivizuar në një shkallë shumë të lartë, edhe pse ka akoma tek tuk subjektivizma, drejtoritë dhe gjithë sistemi i drejtimit të arsimit janë kthyer punës së tyre, që është të zbatojnë në terren një vizion dhe një mision të artikuluar në strategjit, në planet, në objektivat dhe në qëllimet e qeverisë. Por, nga ana tjetër, ndërkohë që sistemi i administrimit të arsimit është në një proces reformimi të vazhdueshëm dhe është një proces konsolidimi të vazhdueshëm, na shfaqet përballë kjo vështirësi e jashtëzakonshme, që bëhet më e jashtëzakonshme për faktin se sistemi ynë nuk është akoma i konsoliduar plotësisht. Dhe këtu boshllëkun e madh duhet ta kompensojmë sa të mundemi me frymën njerëzore dhe me angazhimin njerëzor të gjithë sistemit drejtimit. Pra, ju jeni sot, doni s'doni, në krye të një ndërmarje jashtëzakonisht madhe dhe vështirë humanizmi. Nuk desha të zgjatem më shumë me specifikat e punës suaj në zonën e prekur nga tërmeti, ku si që keni parë ka një val intensive rindërtimi, po ku faktikisht teksa shkollat rindërtohen, problematika e kësaj situate është edhe më komplekse për shkak të mungesës së infrastrukturës së nevojshme. Dhe prandaj ata drejtues që kanë barën të jenë në krye të drejtorive dhe zyrave të zonës prekur nga tërmeti, e kanë edhe më të madhe sfidën se sa të tjerë. Dhe prandaj edhe u kërkoj atyre që të mirë kuptojnë thellësisht këto fjalë dhe të mirë kuptojnë thellësisht këtë situatë. Numrat vetvetiu do rriten.
këtë e dim nga gjithë praktika ndërkombëtare dhe këtë e dim nga gjithë analiza e arsyeshme e faktorëve që nxisin rritjen e numrave. Është një hapje e madhe brenda gjithë hapësirës tani më të hapur plotësisht të Shqipërisë që do të shtojë numrat. Por ka rritje e rritje. Dhe mbi të gjitha ka rritje që vjen si rezultat i mungesës bërjes së të gjitha hyzmeteve nevojshme të kësaj pune, që është një rritje katastrofike me pasoja të rënda, ka dhe një rritje objektive që vjen si rezultat i një përballje të përditshme me këtë armik padukshëm. Ne sigurisht që duam të dytë. Nuk e shmangim dot. Nuk e rrethojmë dot territorin e shkollës me mure të atilla që të mos lejojnë hyrjen e virusit në atë zonë, por ama nga mënyra se si ne do të bëjmë punën, se si ju do të bëni punën, se si gjithë sistemi do të bëjmë punën, do të varet shumë pjesa tjetër, rezultati. Dhe rezultati në këtë rast nuk është një notë, nuk është asë një tërsi notash në një shkollë, nuk është asë një mesatare notash në një zonë shkollash, por është shëndeti. Shëndeti i fëmijëve. Mbajtja mbytur e shkollave nuk ishte opsion. Dhe këtë na e thot eksperjenca e të gjitha vendeve. Hezitimi dhe tërheqja zvarre këtij procesi nuk është opsion. As për shkollat, as për shoqëri. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë. Arsyeja është që virusi nuk ka ikur dhe s'ka për të ikur deri kur të paktën të dalë një vaksinë e besueshme dhe e pranuar botërisht. Që do thotë që në vend se të presim ikjen e virusit me magji, që nuk do ndodhë, në vend se të hym në rrugën pakryet të teorive të konspiracionit për mungesën e virusit, që është një rrugë çmendurie, dhe në vend se të presim që këtë gjë ta zgjidh shteti, ndërkohë që ne si qytetar duam t'i gëzohemi lirive tona, duhet që të gjithë marrin përgjegjësinë. Shteti ka bërë, po bën dhe do bëj deri në fund detyrën e vet. E mira s'ka fund, patjetër që çdo ditë duke përpjekur të përmirësojmë, por budallëku njerëzor të secilit, secili do ta luftoj vetë. Nuk e lufton shteti. Nuk ka një mjet për ta luftuar budallëku njerëzor të secilit. Kur vjen fjala këtu jo për të shkelur ligjin apo për të bërë krime, por kur vjen fjala për t'i bërë dëm vetes. Se t'i japësh dorën dikujt, të shkosh dhe të bëhesh mizlisi në një fest, në një dasëm, apo në një funeral, të mos respektosh distancat dhe të mos bësh gjithë ato protokollet e thjeshta, larja duarve e tjerë, nuk është krim, nuk është shkelje ligji, nuk është një akt i dënueshëm shtetërisht,
është një akt budallëku në dëmt vetes. Por nëse këtë budallëk në dëmt vetes tek të rriturit mund ta quajmë të tillë, është e pamundur t'i vëmë këtë emër tek fëmijët. Dhe prandaj këtu roli juaj, roli gjithë sistemit bëhet jashtëzakonisht kyç, jetik në kuptimin e plot fjalës dhe i vështirë. Por për njerëzit janë të gjitha kur thonë pleqt dhe pa tjetër që për drejtusit në çfarë do niveli ngjarjet nuk mund të kontrollohen, ngjarjet ndodhin. Dhe kjo është një ngjarje e madhe që i ka ndodhur botës, i ka ndodhur Shqipërisë dhe i ndodh sistemit arsimor shqiptar. Dhe me këtë ngjarje sistemi duhet përballet. Dhe është një ngjarje që zhvillohet në kohë, gjë që e bën cilitse si ngjarje, dhe për këtë arsye duhet kurajo, kthjellësi, durim i madh dhe vullneti i jashtëzakonshëm. Dhe unë uroj që t'i keni të gjitha këto për veten tuaj, përveç se për të tjerët, që të mund t'i thoni vetes nesër që në atë kohë unë isha në atë pozicion dhe arrita të bëj më të mirë. Faleminderit. Dhe tani po ju lë me ministren për të zhvilluar në detaje diskutimin dhe për të krijuar një rrugë komunikimi që do ta vazhdojmë ta mbajmë tillë në mënyrë sistematike sipas një kalendari të përcaktuar bashkarisht dhe patjetër edhe sipas nevojave në rast se larg qoftë do të kemi ndonjë emergjencë. Faleminderit.